Prenotimet e qytetarëve të Shkodrës për pushime jashtë vendit për këtë sezon veror po shënojnë rënje. Agjencitë turistike në qytet bëjnë të ditur se interesi për paketa turistike drejt destinacioneve më të preferuara si Turqia, Italia dhe Spanja është më i ulët krahasuar me vitet e mëparshme. Sipas përfaqësuesve të agjencive, megjithëse çmimet e paketave turistike nuk kanë mësuar rritje të ndjeshme, kërkesa ka rënë duke reflektuar nivelin ekonomik. Kena menuar që ka me kanë si vitet e kalume, është pak në rëmje. Flasim gjithmonë për venasit për Shkodran. Këtë vit po kërkojnë çmime jo shumë të larta siç e kanë kërkuar vite tjera. Po kërkojnë çmime ekonomike. Për një familje 2500-3000 euro korrigosht një hotel i mirë varion me këtë çmim. Në të kundër, turizmi vendas po shfaq një tendencë në rritje. Si qytetarët vendas, ashtu edhe migrantët shqiptar po orientohen gjithnjë dhe më shumë drejt destinacioneve turistike brenda vendit. Zonat bregdetare vijojnë të mbeten zgjedhja kryesore për pushuesit, të favorizuar nga afërsia dhe kostot më të përballueshme, krahasuar me ofertat e jashtë Shqipërisë. Ka rritje kërkesash për vendin ton, kena Sarandën, Vlonën, hotelet mira që po është me thonë drejtën, emigrantat janë më shumë që pyesin, kërkojnë, dojnë informacione për agjencive turistike, po frekuentojnë edhe ato patjetër që pa. Vendi unë ka plazhe shumë të bukura, pse jo mos të frekuentohen. Operatorët turistik theksojnë se rritja e interesit këtë vit vrehet edhe për destinacionet malore në veri. Lumi i Shalës, Thethi, Këlmendi dhe Valbona rënditen ndër më të kërkuarat, fal bukurive natyrore, klimës së freskët dhe mundësive për turizëm aktiv e aventurë.